Besa, na thuaj emrin do një VIP-i që t'ka ngacmu se t'ka kërku me dal në një takim me të. Mos u qel, mos u qel, ti thonë në mos u qel. Më thonë të. Emër s'kisha thonë, po kena prej atynve, po si gjithë si shko njëherë shumë besoj me që ta mërë. Edhe a ke dojnë? A i kështë pra nuk e përgjigje shpëtim në emision të ndin, mësë me thonë emën. Po që ta emisioni jo nështë pak ma kështu se nuk të lenë pa përgjigje të konkrete. Edhe, po ma mirë mësu, ashtu, ma mirë, e kise. Prap të apesin më në të është da. Po baj humor. Unë pyta a ke dal, jo s'kom dal. Unë e menaj që tonë kohën kena punë me VIP-a, edhe të thjo më nuk këtë pjesën e punës mës me pështil me jetën private, po nëse veç kishtë ndodhë dhe qka, pëse jo po më nuk asë sa ma largë. Oke. A ishe martu me dikon që e ko rrugën 290 euro? Po, nuk e di kjo, ma shumë që nuk është që të rruga që më pesh shumë, është me rëndësi me të shpirtnish më një mirë me personë, nuk që më pesh rruga. Se nëse të një është ljumëtër me ta dhe të bëndë ljumëtër, s'pesoj që kështu pesh. A je e sinqertë këtu? Po. Ishe martu, do me thonë, për 220 euro rrugë ishe martu? Po. Oke. Oke, pa një dirë. Do me thonë të dhëtë po. Shkodran, ti prej vitesh je duke jetu në Macedonin e Veriut. Pse jo në Kosovë? A nuk pe gjenë vlerësime në durë këto, apo qka? Ma herë të thash. Luanesha? Jo. Jo, jo, jo. Atje e gjeta, atje e gjeta Kosovën e para luftës. Kosovën e originale. Kosovën nuk është më originale. Me keqardhje, thë. Me keqardhje... Po saj përket vlerësimit, se pytja ishte për vlerësimin, tënë si artistë... Shkodrani është i vlerësumë... Pak i vlerësumë. Edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni. Do shta nuk meritoj ma shumë. Ti meritoj në shumë, jo. Jo. Ti ishte meritoj në shumë. Ti meritoj në shumë, jo. Faleminderit me gjitha të për përgjigjen e sinqerë. Faleminderit shumë. Shkodran, qëfar të ka zhgënyu ma shumë ti në karjerën të ndë? Nuk kam pas zhgënime, sepse, si shtuhet, fatin e kemi në duar tona. Duhet më zgju herët, me punu shumë. Atër nuk ka zhgënime, nuk bën me prit pëj tjerve. Po, pritë e pëj tjerve, zhgënjehesh, që të nesërme. Oke.